Klerik fetar, historikisht kanë qenë të angazhuar në etapa të ndryshme kohore dhe mjaft të errta, në shërbim të interesave kombëtare shqiptare, duke mos kursyer asgjë nga vetja. Një gjë e tillë është dëshmuar së fundi me luftën e Kosovës, ku shumë imam e vijuar të medreses Alaudin nuk hezituan për t'i dalë Zot Vatanit, duke kapur armën në krah për të mbrojtur pragun e shtëpisë dhe për ta shpurur armikun gjakatar nga trojet shekullore. E për kontributin e dhënë në luftë për Hoxhallarët, thotë se shumë pak po shkruat e flitet në medje kryetari i Këshillit të Bashkisë Islame në Prizren, Besim Berisha. A i thotë se ishin me qindra imame medresant të cilët veshën uniforme në UQK-s, në mesin e të cilve ranë rreth 40 dëshmor e shumë prej tyre mbetën edhe të plagosur. Pak dihet në popull, pak po flasin mediat qendrore për kontributin e Hoxhallarëve në Kosovë për luftën çlirimtare dhe për tashmë dhe për pavarësinë e vendit. Në vitet 90-91, medreseja AM në Prishtinë, zyret e saj, amfiteatrin e saj e kalshu në dispozicion për mbajtjen e seancave të partive të asaj kohë, mos i ceki me emër, dhe gjatë gjithë kësaj periudhe deri në luftën e 98-99 të UQK-s, kur në radhët të UQK-s u radhitën me qindra hoxhallar, ku 40 nga ta janë tashmë dëshmor, pra hoxhallar dhe persona që kanë qenë në medrese, pra medresant, ku sipas shifrave zyrtare tashmë i kemi ofër rreth 100 veteran dhe invalid të luftës së UQK-s. Kësaj sakrifice dhe këtij mundi ja bashkangjesim edhe vetëm në qytetin e Prizrenit, sipas dhënave që i kemi diku 12 xhami që janë shndruar në shkolla pas 91-s deri në luftë, që kanë shërbyer, kanë hapë dyert të vatrave të dijes, dhe kemi ofër 218 xhamin gjithë Kosovën të djeguna nga okupatori sërb, dhe qëllimi i djegjes dhe i demolimit të këtyre xhamive ka qenë shuajtja e fillimit të rezistimit, që rezistimi dhe mobilizimi ka filluar nga xhamia dhe gjithë Kosovën nëpër fshatra, dhe me shujt këtë mobilizim me i frigu duke u kallë xhamia të vendin ku jenë taku fshatarët apo qofshin ata njerëz cilët kanë filluar me u mobilizu për luftën e UQK-s. Dhe kur të vinë deri tek pavarësia, ne sot po e gëzojmë këtë pavarësi, qoftë edhe me një pjesë zymtie, por ne jemi të lumtur dhe jemi dhe me shpresë, dhe kontributi ynë është për momentin i pa diskutueshëm, por edhe i pa merituar apo pa i dhënë merita nga ana e shtetit. Orhan Bislimaj, sekretari i Këshillit të Bashkësisë Islame në Prizren, thotë se hoxhallarët gjatë luftës lirimtare ishin me kategori mobilizuese, të cilët me tërë qenjën e tyre u vunë në shërbim të ruajtjes së vetëdijes kolektive të identitetit tonë kombëtar. Hoxhallarët kanë qenë një kategori mobilizuese që me trupin e tyre, me dijen e tyre, me organizimin e tyre kanë qenë në ballë të fronteve. Sinqerisht po them, personalisht kam pasur rastin që të njoh shumë hoxhallarë që janë të rrashtuar, që kanë qenë të rrashtuar në luftën për çlirimin e Kosovës, në kuadër të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, dhe kontributi i tyre është madhor. Nuk është të thonë që veçëm neve imamet na të intervistoni, por e di që një gjë të tillë s'do të mund ta mohoj askush. Edhe njerëzit janë gjallë, mund të dihet, është diçka tjetër që për arsye të ndryshme ndonjëherë ky kontribut po abstrahohet. Por se në secilën periudhë, sigurisht edhe në periudhën e fundit, pra në vitet 1997, 98 dhe 99, imamët e fendilerët kanë qenë të rrështuar në luftën e UQK-s, dhe sot ne kemi si Bashkësi Islame në vend të Kosovës, pra dikun 38 dëshmor hoxhallar, pra hoxhallar që janë që kanë kryer medrese dhe kanë qenë të angazhuar në një mënyrë apo tjetër në strukturën e Bashkisë Islame, po ashtu me 10 invalid të luftës që i kemi hoxhallar, e mos flasim për veteran. Veteranët janë numër shumë i madh prej imamëve që kanë dhënë kontribut. Dua të besoj
që kontributi i imamëve i hoxhallarëve më tepër ka qenë, përveç që ka qenë luftarak, ka qenë për me mbajt orientimin e njerëzve, orientimin e xhamatit, se do të ishte e pamundshme që të ne ta ruajmë një vedije kolektive për identitetin tonë kombëtar pa kontributin e hoxhallarëve. Unë po ja them me një përgjegjësi profesionale, personale, fetare, në gjitha aspektet, se ne si hoxhallarë kemi pasur motive më të fuqishme se të gjithë të tjerë për të luftuar për interesin e vendit. Pse? Ne jemi shqiptarë edhe motivin e kemi të njëjtë sa dhe një tjetër për të luftuar për këtë vend. Si një shqiptarë e ndi përgjegjësi me luftu për vendin tim, siç e kemi ndi të gjithë hoxhallarë. Po dhe në aspektin tjetër, është motivi fetar që gjithashtu është shumë i fuqishëm. Për faktin se i madhi Zot na ka porositur edhe pejgamberi alayhis salam në porositë e tij kur shohim diçka të keqe, kur shohim se po ndodh një keqe në mesin tonë, në shoqërinë tonë, duhet ta luftojmë në secilin aspekt. Ndërkaq hoxha i nderuar Feta Bekolli thot se ai me të kthyer nga varrimi i asharve në prekas, kishte vendosur ve ishte inkuadruar me njëherë në UQK, gjatë kohës kur ai shërbente si imam në Rugov të Hasit. Ai rrëfen për shumë momentet asaj kohë të veçantë, e si përjetoshin sukseset e luftës, dhe sa rënd përjetoi rënja në fushën e nderit të bashkëluftëtarve të ti, duke vequar Haxhi Hotin dhe Kasper Karaqin. Po momenti më i rëndë që na ka godit, ka qenë tash 20 vite, sot 20 vite, vrasja e Haxhi Hotit, komandant Pleshit. Me Haxhin kanë ndihmu të takohë nga një kresnici, atë e kanë njoftu, se vepru edhe ma heret me ganien me tjerë, atë e kanë njoftu nga një kresnici që e kini hojgjën aty, të e shumë kontakto, edhe mu më njoftoj që është një djonë me Nofkem Leshi, i Zeshkan, po emrin nuk ja di, dhe Zoti u takova me te. Edhe është shumë interesant që kur Haxhi Hoti s'ka kalu, ku fia po s'ka ardhë prej atje, për pa ardhë, më më vizitu, me të regu, se di ke që në gëzën puna atina. Edhe sot të shëke e këmë përgjëtorin. Aja ka qenë, do ditje marë. Këto të tjerat kanë qenë, thuje të përdiqme, kur në vishin djemë të shënëshe mirë, plot armatim, aja ishtë një kësemi pa përshkruar, kur i përselshëm i shënëshe mirë në teritoret, në regionet, nga vinin, aja ishtë një këtërësi shumë me madhe. Bile, më kujtohet një rast, shëkvi tha që edhe më dëshmori i kombit, i rëgohës hasë. Një është ta shumë i fort, shumë i përkushtum, dhe ne vendosëm se kemi pas ndalum të armatosëmi në si shtabë regionale atëherë, puna mas me rojnë sy, mas të i rezikojmë koridorit. Dhe tash kur vendosëm me i dërgu diso djemë tonë për armatim dhe kur erdhen, ka herë kërë më shëllë së të më deshë që fëki thoa që për para fluturej, kjo hojgjë në erdhen armatimi, për në erdhen djemë, kanë qenë momente që une shpesherë, thëmë, ka herë mështin me uskuqë, sot për atëherë. Vjen marë, sot për atëherë. Të është mënë me thëmë, ojë, shkatë ka orë marë. A i ka orë prej Shqipërije, i ngarku më rëmatim, i ka ndonë djerësët përmi tesha, e ka shkarku qantën, atë ofër, e merë ke gjumi ullë, i lodhën e rëskapitur, unë i thëjshë a një shokët që isha shku me te për me i marë, me ngarkur në kamion, të është një mama që të qanë të ngarkoj kamion. Ka pru prej Shqipërije, edhe jo rrugës, po pa rrugës, të reniminu të gjitha rëziqet, në shpinë e ka pru, une një mama të ngarkoj qanë të në kamion. Për besë, masë ne, ku më karonë nërme, të është qysh ku mujt ashtu. Kanë bo shumë këta djemë. Kanë bo vetëm i ma dhe zëtë i shpërblef, të kam i shpërblyr. Unë e përmena mëllalitën e mëllajsaken. Ata njerës janë shumë modest,
shumë kanë bë. Ndihmat e para që kanë shku, një ndër të parës, po thëmë të parët, po prej këti regioni, është për mes tyne, naturisht bashkë me ta në Likosë, kur kemi tërgu ndihmat. Ilaqet që i ka marrë më laliti në përbërnatore të Prizrenit, ka ngarku në paket, i ka qitë në shpinë, sikur t'u kishin zonë, është sikur se s'po di qka, sikur mi u zonë eksploziv, kanë rezikue, kanë rezikue. Kontaktet kanë qenë me këta mas shumë ti, prej hoxalarve. Si hoxalart, si të tjerët, nuk kanë bo di shka tjerë zakonshme, kanë bo një argat që ja kanë posa dhe ja kanë bërës këti vene, por ndikimi ka qenë te pjesa tjetër. Shambull, kër kemi po profesor doktorin në front, shambull, së vëldin cena, kemi qenë matë fort se një profesor doktor, po njerës të përgatitur. Po naturisht edhe gjematja, po pjesa dërmuse, kër kanë po hoxë në front, nuk kam dhe gjuha ato që bane, zbane, po kanë po që diçka që duhet me qenë edhe i pjestari i është njështë njëmëtarë të Kosovës. E tjetër shka më kalon për shtypje dhe për fatkesh s'kam incizim, po që kujtohet mirë, është mesi mujt janarë në 89-ës në reti, ja ku më falë në mozën e Bajramit, 100% ushtarë, vetëm një civil ka qenë një agji, tjertë krejtë ushtarë. Përgatit dhe një temë, qëfare edhe i përkontet. Edhe e di që kërë jëmë hypë në hytëve dhe jëmë nëllë e këngëshyrë ushtarë plotë, gjamia edhe jashtë, pikat i kishin përforcu, ka plasë vaj, jëmë galat njerë nga ajo emocionet që më përfshin, nga ajo knasirë ku ishisha të gjithë atë uniformat a ushtarë që falin Bajramin bashkë, ishtë një diqka madhështore. A, për raste që në kanë godit, janë vrasja e ushtarëve tonë, por është interesant që nuk në kanë likështu, po në ka bombat fort, e si do mës një rast ka qenë që nuk harrohet në jetë, është masakra e rrugëvës Hasit, këmë qenë i mamë, vrasja gasë për Karaqit, një natë para, gasë për Karaqit, nofë në ka pasë Habibi, unë ja këmë donë në aty gëthash takimin që e kemi pasë në Muhadër. Veterani tjetër, aktualisht imami gjamisë Poslishtit, Kurtish Hoxhaj, ende mban plak në trupin e ti nga lufta, pasi që ai si medresant ishte bashkuar radheve të UQK-s. Ai thotë se njeriut njëherë mundi jepët mundësia që t'i shërbej me aqë ndera dheut, për të cilën qështje madhore të shqiptarve, për asnjë moment ai nuk ishte hezituar. Kemi pas fatin se gjenerat të përjetojmë edhe luftën e fundit, edhe neve si ish medresant asaj kohë, pasi që veç kemi përfundu medresën vitin 1998, dhe duke u paris nga parimi fetar, që thonja profetit Muhammed A.S.M. që ka thonë, lufta është e keqe, mos e kërkoni, mirë po kur t'ju vjen, kur t'ju imponohet, atëherë mos e ikni asaj, edhe neve si medresant në atë kohë, në moshën 18 vjeçare, kemi marrë guximin dhe jemi bashkangjitë rallëve të ushtrisë qendrore të Kosovës, dhe që nga, me thonë, muaji korrik i vitit 1998, atër jemi inkuadru në shtabin rajonal të Vërrinit dhe kemi shërby deri në 4/7 të vitit 1998 dhe në ofenzivën e shtatorit. Këtu pikrisht edhe në këtë vend kohë shërbej si imam kam qenë si ushtar. Pas shpartalimit me thonë, apo pas largimit të UQK-s nga kjo trev, kjo zonë, kemi kalu pak a shumë ilegalisht, kemi qëndru dhe nështëve, deri sa ku është riorganizu brigada 125 me seli në retit komunës Rauvesit dhe nga atje jemi riorganizu, jemi ribashkangjit ushtrisë qendrore të Kosovës dhe kështu që kemi vazhdu luftën, kemi vazhdu aksionet, kemi vazhdu kontributin tonë për vendin të cilën edhe kemi obligim nga i madhi Allah që neve t'i dalim në zotë kësaj vendi këti, kësaj treve këti vendbanimi, pasi që do thotë na është imponu, sepse neve kemi qenë vendet tona, atje në reti kemi qenë një numëri vogël i ushtarëve, mirë për me kalimin e kohës do të brigada 125 duke organizu, duke marrë vetën dhe ka fillu ngritja, rritja numërit ushtarëve. Kemi pas momente
themi ndoshta sa të sikleshme, sa të vështira, mirë po kanë qenë edhe shumë të mira, për mendimin tim kanë qenë momentet mira, kujtohet shumë mirë me kolegët me të cilët do thotë kemi kalu qase të bukura të lumtura. Po, si hoxh, atër gjithë në thirin hoxh, edhe pse i ri, ka pas edhe matë vjetër, matë më shumë, ndashtë edhe nga struktura komanduse, mirë, po kam pas një respekt ndaj profesionit që kemi pas, kështu që nga momentet më të mira kanë qenë atër kur neve kemi lujtë edhe rolin e imamit në reti të komunës Ravecit, aty kemi majtë paka shumë ligjerata me mbas mësive që kemi pas për ushtarët, besa kemi pas edhe nga komandantët e cilët kanë falë namazin e gjumaz, kemi bo namaz e tjera, edhe pse nuk ka qenë të tyre jona, mirë po pasi që ka qenë zonë ushtarake atje, nuk ka pas popullat civile, mirë po ka qenë gjitha me ushtarë, kështu që kemi shërby aty, këto kanë qenë momentet, do thotë, të mira, përkujtuese, që kemi kalu qaset mirë, edhe pse largë familjes, edhe pse nështa në të në anë të rëthumë kemi qenë nga forcat sërbe, mirë po kure ka njeri besimin dhe bingjën e plodhë, dhe kure është në rrugën e drejt, nuk e ka frigu, nuk e ka ato se qka të ndjej vetën të vetëmumë, pasi kemi pas, do të të shokë, kemi pas njerës të cilët një ideale, kemi pas të qëllimi jonë ka qenë që të luftojmë për shqirimin e këtë vendi, dhe kemi vazhdu, do thotë, momentet derisa në kohën e bombardimeve të natës, se ta tregon luftën krejtë është një përjetim shumë i gjatë, mi po në disa minuta pak shumë po mundohemi të përmbledhim, deri në 25 mars vitit 1999, ku dhe kemi pas fatin që të marrim plagë nga armët e ronda, themi nga Mina Elsi, se edhe gëzoj statusin edhe të invalidit të luftës, me qenë se edhe enda i kimbajmë pjesët e granatës në trup, ndoshta të themi si kujtim nga lufta, mirë po dhe si dhurat nga aje që i kemi kontribu për këtë vendi, i kemi dhonë gjak, i kemi dhonë djerës, i kemi dhonë mund, dhe vazhdem të japim këti vendi, këti populli, ende të kontribuajmë. Nga momente tjera të mira, të themi në kohët e krizës ka qenë momenti kur neve në kara dëshmorën, në 25 mars diku ka pasditja, Ersan Mazreku, dhe aty e humbë krahun në majtë për fatkesh Besnik Kastrati nga kolegët tanë, një djallë ndoshta 17 vjeqarë për i trive, dhe nga aty duke bërë tërheqen e tyne, kemi pas fatin të goditim edhe neve nga predhat, mi po kemi vazhdu, do thot, pjesa ju ka qëndru këtu brenda deri në momentin e fundit, lëvizjet kanë qenë në për teritorin e Kosovës, pra po themi momentet mira, sa të frikshme, mirë po edhe të lumtura kanë qenë bashkë me kolegë, me shokë, dhe kemi vazhdu, do thot, po themi deri në fund, deri në 17 apo 19 shtatori, kur ka qenë demilitarizimi UÇK-s dhe kalimi tyre në FSK, atëherë kemi ndihë që kemi kry misionin tonë, kemi kry përgjegjësinë tonë që kemi ndaj vendit, ndaj popullit, po dhe ndaj Zotit, dhe kështu që ja kemi drejtuar, do thotë, punës, ju kemi drejtu, do thot, vazhdimit të shkollimit. E imami i gjaminës e për menëzhur, Afri Memaj, fletë për shumë gjëra që a i ka përjetuar, duke u vënë në shërbim të lirisë së Kosovës, duke veçuar kohën e inkuadrimit të ti në Ravët e UÇK-s, dhe se si është përjetuar nga bashkëluftëtarët e ti, kyçja e një hoxhe në ushtrinë çlirimtare. Kemi dalë pas largimit apo për zonës që kemi dalë prej zhurt në drejtim të Kukësit, aty ku kemi shku në Kukës, nuk e kemi ndije vetin rehat të qitë, atëhere me kushërin të cilët kemi dalë zbashku prej zhurt në Kukës, pas vendosjes e familjes në për shtëpit në Kukës, unë edhe kushërin të mi morëm vendimin që me ju bashku e radhëve të UÇK-s. Edhe me 3 prill, më dhe me 28 kemi dalë, me 3 prill masi jemi vendosë në Kukës, unë edhe kushërin të, më dhe që kanë qenë me musë bashku, kemi shku edhe jemi lemruen në shtabin, apo në vend në numrin 2 të në Kukës aty, dhe mi registruar për me dalë me dhonat kontributin në atë. Ajo që është dishka ndalim për shumë tjerve, shumë gjona tjera, në Kukës ka qenë edhe rasti momenti kërë më kanë pa hoxha ka ardhë, ka qenë një letësim për shumë ushtarë, sepse në ato momente të zhurit që më kanë njoftë, kanë qenë shumë, edhe kërë kanë pa hoxhen që është lemru, aty të modhe ka qenë një gëzim për ta që me të vërtet edhe hoxha ka në prej aty një që po mund ka me marë pjesë në lutëm, dhe nuk ka në vetëm hoxha për me ardhjeta që me erujt vetin dhe
me hes të tjerët, po e ka një ata një lecim për marë dreta që me i kry këto obligime së bashku si kusë ata në shërbën të vendet dhe datë dhe jutë. Kemi qenë pjesë e operacionit Shigjeta, momentin ku kemi dalë në Ngorozhup atje, ajo që mëso shumë të që ka qenë për me orë dreta, kemi qenë prej njësive speciale të operacionit Shigjeta dhe kemi qenë prej të parve që kemi dalë në këto. Momentin maj i rëndësishëm që mund të themi, kemi qenë vetëm në rënd të parë që me bon hapjen e rrugës dhe kanë qenë shumë të nevojshëm për ndimën tonë dhe pa një pregaditje me thonë kështu një pregaditje shumë të shpejt, vetëm kemi shku në ndihmën e grupit që ka qenë paranesh, togu që ka qenë paranesh dhe kemi kalu e mirë se edhe ne kemi mujtë të qelim rrugë atyne, po edhe vetë kemi qenë, kemi vendos në një vi që në fund për e kësaj kemi dalë të pa një pasojtë, pa një dëmë. Kjo ka qenë ndër knacit që e kemi krye një obligim, edhe kemi qenë në mbrojtje të grupit që ka kanë qenë para nesh, po edhe ne kemi qëndru aty për 3 ditë e 3 nët, pa ndo një dëmë edhe pse luftimit kanë qenë shumë të afërta mes nesh edhe forcave sërbet. U thukë e gjiku 3-4 metre, ndoshta dhe 50 metre kanë qenë në afërsi. Feja në obligon jo që të luftojmë, por në obligon që të arrujmë vendin, të arrujmë fejnë, të arrujmë, edhe ne këtë jemi konë të obligumë, moment vetëm se jemi larguëm me dhunë prej shpive tona, për vendit tonë, prej asë, atëherë nuk kemi pas shka tjetër, vetëm që mi u përgjigjë. Edhe Zotë e këtu në thotët, luftoni ata të cilët ju luftoni juve. Momentin kër sulmohoni, atëherë ju duhet jeni në mbrojtje për me erujt vendin dhe me erujt fejnë dhe me erujt atom që janë të shenjta për një. E kështu që edhe mbrojtja e vatonit, në këtë moment mbrojtja e adhejot, ka qenë diçka e shenjt për një. E se klerikët fetar kanë dhënë kontribut të jashtëzakonshëm në emblemën e UQK-s për shlirimin e Kosovës, rrëfejnë edhe ish komandanti i brigadës 128 të UQK-s, Rushdi Saramati, edhe ai i brigadës 125, Nehat Basha. Me bon krahasimin e luftrave të mahershme që janë bon, këtë luftën e ushtrisë lindore të Kosovës, kemi pas ma shumë hoxhallarë që janë marrë me çështjen e luftës dhe besa kanë qenë edhe në vijat front. Unë e kam pas 3 në brigadë, brigadë ka numëru mbi 1500 luftetarë, në këtë mes kanë qenë edhe 3 hoxhallarë, të rrethit tonë, këto 2 zhurion kanë qenë, 1 zhurion edhe 2 kobion. E tash njonin për tynëve kemi pas komandant kompanijet, Vran Bislimin që sot është sekretari bashkësisë islame në Prizren, Afrim Memaj, Gazuri, edhe Kujtim Bislimaj. Këta tre kanë qenë hoxhallarë dhe kanë qenë të mirë në luftë, kanë dhënë kontribut si luftetarët e tjerë, pse se kishin edhe ndrejtim i qitëm këta. Hoxha ka komandu një kompani, këta dy tjertë, Orhani e ka komandu një kompani, këta dy tjertë i kanë pasë nga një tokë, dhe më thonë kanë qenë komandon të të ogjesh, të dytë. Dhe kanë qenë të nahë kjo është, me të dëgju me anë e ne, ka pasë o gjellarë dhe tjerë në prëbë. Po, e kemi feta Bekullin në zonë operativit për shtejku që ka kontribu dhe kjo. Edhe tash punon përbajtimin e gjaqeve nga të rejse u këtime gjonëve, dhe më thonë, nuk është ndalë. Ka qenë një kontribut të konsiderushëm e këtë në hoxhallarëve. A tja është shëri hoxhë? Ha? Shëta është të rëkri. E gjatë të kamionit të objektja, ka t'i shkaja. Kontributi i klerikve fetar në luftën e ushtrisë qendrore të Kosovës në gjithë Kosovën sa jam në një ori, sepse veprimtaria ime ka qenë edhe në vitin 1998, datë muaj 4, 5, 6, deri në 7 orë në zonën operative të rrafshit të Dogagjinit, në atë kohë, dhe kanë qenë të kyqë shumë klerikë.
Në të kohë kanë arë dhe t'ju thënë të shaptas dhe për njerë par kontakt kanë pasë dhe me disa klerik nga Turqia, të me prejarë dhe tanë shqiptare, të cilët në të kohë i këshin dërguen adetarë tanë, apo farfisët tanë që janë në Turqi, kanë dërgu misionerët me pasë që ka mujna me ndimiu nga Turqia. Dhe ato ndimisa kanë arë vazhdimisht, kurse në zonën në mbrëmësit e Kosovës ka pasën klerik të angazhuar mjaft dhe kanë qenë edhe në kohën e Demjasharit, kur është vra Demjashari, kontributit tyre ka qenë jashtë zakonisht i madhë dhe ka vazhduan deri në ditën e fundit. Në zonën tonë operative të Pashtrikut, përkatësisht në brigadën 25, kanë qenë të angazhuar nga dita parë e rrithë themelimit të kësaj brigade, mirë aktive, dhe kanë qenë në algjëllarët të cilët kanë majtë kontakt me mua dhe kanë pru ndima dhe jo kemi dhonë këshilla si të veprohet në momentet kritike. Gjithashtu duhet ta përmendi që përveç klerikëve fetar të besimit islam, kena pasin kontakt edhe me priftin nga Veleza, i cili ka luajtur një rol vendimtar për pjesën tjetër, një bashkëpunim i mrekullueshëm. Unë nuk duhet të spekuloj tash me emra, sepse ka kaluar disa vite shumë, por i di që një takim që kam pas, unë kanë qenë edhe prifti, edhe hoxha dhe kemi shkëmbi mendime se si t'ja bëjmë që luftën të qëmë dherit fund. Ne për fatë keqë në të kohë kena pasë o gjallarë, por nuk kena mujtën edhe t'i bëjmë varrimet e ushtarëve në një ritme fetare, pasi që nuk kishim kohë të ritme të regu, sepse lufta vazhdonte dhe kemë paslonë në fund. Kemë pasë edhe të do të ata që i qujmë haqji, kena pasë të kyqërë si haqji, nga Shkupi ka qenë njëri, që një djalë shumë i fort, tani marrë 62-3 vjeqar. Do të roli i klerikve fetar në zonën operative të Pashtrikut, do të zonën tonë, brigadën 25, ka qenë jashtë zakonisht i madhë, me kujtohet që në rëtije mi kam pru dikon në 10 kurana, kam pru në ndimat financiare. Nuk duhet ja përmendi emrat, po e din nëse zotriu e din, duhet e përmendi. Dhe i kam shpënda ushtarëve që sa të këtë të jenë dhe të njoftën, sa ta ishin djemë të ri, të ledzojnë diçka rrëthpesë, ato jo janë shumë bukur dhe citatet ku për në kuran të mbrohet atë dheu, të jipët, të poshejit, të kështu me rrëth të gjitha ato gjëra. Dhe se unë si përfëndim duhet të them që ishte gjithë përfëshirës kjo angazhim, edhe roli i klerikve ka qenë jashtë zakonisht i marrë dhe i mirë se ardhe në kohërat më të fështira të luftës e ushtërinë shqiptare të Kosovë. Ky bashkëpunim ka vazhduar edhe pas luftës si deri në dorë në shtator 99-ën, pra ndaj edhe në TMK dhe mendoj se të gjithë kemë të drejtë, pa marë parasysh, a jem klerik, a jem doktor, a jem i profesor, të gjithë kur t'jen koha e luftës nuk ka aty profesion tjetër përveç luftëtarë, dikush në forma tjera, dikush në forma tjera, dhe shpresoj që ata hoxhallarë kanë qenë edhe ndjeni një knasim, një bashkëpunim, ashtu si që ndjeva unë atë knasim e ta dhe i përmendi shumë herë, në jo takime formale, dhe i thamë që aty hoxha ka qenë shpesherë dhe ushtartojnë. A kujtohet Hoxha shka bëjë kështu në frontin e Mallopolë, si shembol, sepse Hoxha i jonë nderuar, po e them këtu i poslishtit, ato peqes kështu, a i ka qenë një Hoxhë, po më te përse një Hoxhë, ta them kështu, sepse në zemër kështë lirin, atë dhe dashurin, dhe luftoj pa kompromis në luftën ushtrisin të ratëko. Kuro kry lufta, ju këthy profesionit vetë vetar, e ceka këtë emër, frandaj, edhe tjertë kanë qenë kështu. Këto ishin vetëm rrëfimet e pakta që mund të përmbidhëshin në këtë material nga pjesëmarrësi direkt të luftës, e cila rezultoi me lirinë e Kosovës, faleve intervenimit të Aleancës Veri Atlantike të NATO-s.